çevrilmeyin. Yataş tezim patimastak yemi nane babla emoter magazinuk yemi. Zemer nane morfun meyetu onla pati as neske milun tuni nane ba lay moter on zemer nane morfun meyetu onla pati as neske milun tuni vlan yani. Çel tu krasuan lenga zemra stelargon tre familia te kujtoim kur për jetu të hëru shumë thimje që kam avua te kanona me baba shala shihmi tjetër dynja me pas për sëri Kurs do të harrojmë derisa të vdesim.